A po më propozon ti mua? Pyt ta ipin s'ko. Pyt ta ipin s'ko. Pyt, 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 s'ko ta ip, s'ko ta ip, s'ko ta ip. Ma ne më tha e motra tha qyrë, tha na i kena qelë, tha tu, tu, mu prish. Qa me bo i marrë, thash, bërë më i marrë. Dhe thash, dy kënej, dy kënej, tha jo, do, dy kënej, dy kënej. Thash, hajt, dy kënej, dy kënej, dy katër i kom marrë. Që kjo është zyra e re? Që aty keni aplikantat? Kjo është druja jem? Shef, shka bone? He, kjo është tuli të mas kljuq. A peta? O po mirën met? O shef, vërë se dash me pa që të hiq. E qaj tipi vështris dhe kjo ma shit flamurin për perde. Për një me, fla, a kom po dolla ja, po kush i të më flamuri për perde? Po ty be, u vesha si isa boletini, dhe po du me qu flamurin në muze. E ta naj, për boll muzet, janë ndalojnë atë mira, i luj pak që atë. Që vës pak dhe mërë mund, kush jemi ky? Mos mos Kush jemi toke? Mos mos që me të ku në ti të, o pas, është shtatë, është pa ta pa ta. Jo, si prek unë. Pship. Po mos vaj gojë tash ty aty. Ja, Pas mos u prek, mos u gjumi ato sene. Gjej, çysh apo thon? Kapuçino. Kapuçino dy copa. Po, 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 po. Hiç. Po. I po ta marrë vesh me atë kompaninë me punu une me rrogë, edhe m'ja majt marketingun. Edhe, des me bajt lofe, des me marrë me putë hallku. Ja nisa me bo video, shkoj TikTokin 100.000 followersa me video të mia. Po a, e ti vetën e postojsha aty a? Po po, me imi këshyrë krejt videot e mia janë aty.